Reshet e shiut që kanë përfshirë thuajse të gjithë territorin e vendit kanë shkaktuar edhe problematikat e para. Në Shkodër kanë nisur shkarkimet nga hidrocentralet, nga Hetskoman dhe Efirs po shkarkon rreth 1400 metër kubuj në sekond. Pavarësisht kësaj, situata aktualisht vijon të jetë qetë. Institucioni prefektit në vijim të ligjit për mbrojtjen civile ka angazhuar gjitha strukturat antare të Komisionit Mbrojtjes Civile për të monitoruar situatën dhe aktualisht, sot që po flasim, situata është e mirë menaxhuar, kanë vijuar shkarkimet, shkarkimet të kontrolluara, cilët nuk përbëjnë problem për situatën, por njëkohësisht është një mas paraprake, paranaluse, për të përballuar edhe situatën e pritshme nëse rreshtet do të kenë tensi. Normalisht kjo sasi shkarkimesh mund të precipitojnë, mund të ruhet, mund të jetë më malle, po kjo gjithmonë varet nga sasia rreshteve që vijnë që bjen në territorin e Kaskadës. Liqeni i Shkodrës është rritur me rreth 25 cm në krahasim me 3 ditë më parë. Drejt të shtunën pritet që sipas parashikimeve të ketë rreshtje intensive shiu. Nuk kemi probleme, pavarësisht rreshtjet e shiut kanë bërë efektet e veta, kanë rritur pak a shumë nivelet në lumet, drinë edhe bunë, por nuk jemi në ato nivele për cilët neve duhet, siç kemi pas para një muaji. Krahas prurjeve që kemi nga pellgu i mdellë si drinë bund, kemi edhe pjesën tjetër të malit të zi, që influencon njëshëm nëse do të ketë prurje të mëlla nga kjo zonë, influencon njëshëm në fryrën liqen Shkodrës, që këto ditë, do 2-3 ditë të fundit, relativisht ka një rritje rreth 25 cm në raport me 3 ditë më përpashme. Strukturat e emergjencave civile në nivel lokal dhe qendror janë në gatishmëri, thot Dani. Shkarkimet aktuale janë të kontrolluara dhe sipas emergjencave civile nuk përbën problem, por janë mas parandaluese në rase do të ketë rreshtje intensive në kohë të gjatë. Aktualisht, sipas raportimeve të bashkisë Shkodër, niveli i lumit Drin shënon kotën 6.20 meter me një rritje prej 15 cm, ndërsa niveli në liçenin e Shkodrës shënon 7.55 meter. Ka dalje të lumit Buna në Moriçan dhe Oblik, sipërfaqja e përmbytur është rreth 300 hektar.